Na është bashkuar si që prezentova në nisje edhe Klevis Balliu. Klevis, më në shoqë ti me zi po pretë të flasësh, po duat marrë një koment. Iliaza, e mbi atë që pamë sot në parlament, aksionin e opozitës. Po shko, me sa duket, do të kthehemi te skenari para 4-5 muajsh në Mosgaboj. 6 muaj, po thua. 6 muajsh. Kishte një periudhë paqeje, këto 6 muaj, se atë desha të pyesha edhe zotin Paloka, po iku. Ideja është këtu që këto që thonë Partia Demokratike ndoshta qëndroi është qëndrimi i tyre, pra rafigurimi i Ramës si diktator thjesht ndryshon epitetet, pra gjatë kohës është diktator, është kështu, është i çmend, dakord, në rregull. Ajo që desha ta pyesa ishte që ç'a ndryshoi te Rama që kishte një paqaje 3 muaj në parlament? Ç'a ndryshoi strategjia e PD-s apo ndryshoi Rama? Kush shpeshherë thjesht bashkuan dhe votat për disa gjëra, bënën komisione e tjera e tjera. Po, megjithatë, me që është zoti Balliu mund na thotë diçka. Kjo është pra ka një ndërmjet dy konflikteve, ka një periudhë paqeje, le të themi kështu, midis Partisë Demokratike dhe majorancës, e cila brenda kësaj periudhe kishte një klim komplet tjetër. Kishte një klim komplet tjetër, apo bashkuan votat për disa gjëra. Edhe pse liderin e kishte arrestuar Edi Rama, edhe pse drejtsinë kishte kapur Edi Rama, kishte një periudhë komplet paqe që nuk u shpjegua pse, ndonjëherë politikisht. Shikoj, unë nuk jam, për të hedhur të tema, pastaj, unë nuk jam, shikoj, çdo parti ka të drejtën e saj të zgjidhi mënyrat e veta për qëllimin që ka. Dhe me sa kuptoj unë, qëllimi Partisë Demokratike në këto moment është çmontimi i reformës në drejtësi. Qëllimi është çmontimi i reformës në drejtësi? Po e thonë publikisht. Pra ne do aprishim reformën drejtësi, drejtësinë e ka kapur Rama, nuk është po e gjykoj është mirë apo keq, thjesht po e konstatoj. Dhe rrëzimi i Edi Ramës, po them. Nëpërmjet instrumenti që Partia Demokratike e quan mosbindje civile, gjë e cila për hir të vërtetës ka kohë që artikulohet. Dhe nuk ka ndonjë gjë më, mosbindja civile lejon demokracia dhe mosbindjen civile. Por problemi është këtu, cili është problemi thelb? Kur një forcë politike zgjedh një strategji, duhet marri parasysh kostot dhe përfitimet e saj. Sepse në politikë nuk ka kohë për rekuperim. Për shembull, kostot e djegjeve të mandatit, e bojkotimit të zgjedhjeve lokale, të asaj strategjie që zgjodhi PD-ja atyre, opozita i ka vuajtur dhe do t'i vuaj për disa vite, jo vetëm opozita, por gjithë Shqipëria. Çfarë duhet të me këtë? Që ku një parti politike zgjedh një strategji, duhet marri parasysh a arrin qëllimin me këtë? Apo jo. Kjo është një strategji e cila ka disa kohë që është artikuluar publikisht, nuk është realizuar drejt me thënë, si e tillë, dhe në këtë kuptim... Ti s'ke besim që do të realizohet asë tani? Jo, nuk e kam besim, unë thjesht po e them, nuk është se kam besim edhe mund të bëjnë, çështja është që duhet të bëjnë. Pra nëse e zgjedhin një strategji, le të bëjnë, duhet të qojnë dhe në fund. Por kjo sjedhja hibride që njerë ulem me Ramën se institucione, pasaj nuk e njojmë, pasaj një Rama është diktator, pasaj me diktatorin ulem i bëjmë reformën në zgjedhi, urnë aprovojmë ligjë zgjedhore, aprovojmë ligjë të tjera, kjo që bënë? Kjo humbë një loj kredoje të opozitës shqiptare përsa i bërke strategjive të saj, objektive të saj në raport me publik. Mos të harojmë që ne jemi shumë afër zgjedhjeve dhe në gjykimin tim duke u sjellë në këtë mënyrë, pa tjetër, kjo është i strategji legjitime, thashtë një për mua mosbindja civile është legjitime në demokraci, nuk e kam si kritik në vetë vete. Mos të harojmë që nga një anë, pastaj, Partia Socialiste ka filluar fushatën elektorale, ndërkohë që opozita... Kemi kohë. Po pra, kjo është ideja. Jo, me qënë se e drejtove, e ngritë një pyetit, da pyet zotin Balliu, qëfar ndryshoj të Rama që... Njerë uleni... Jo, kishte një periudhë paqeje, në kuptimin që... Do një paqe dhe pastaj... Nuk e diku e shifë një paqe, nuk kemi çdo ditë tek rruga shpresës, kemi qënë gjithë kohës në Thuman Kashar, në protest, janë bërë 29 protestat tek bashkia e Tiranës. Jo, paqe raport institucionale, paqe institucionale, po themi. Nuk e shikoj si pjesë, nuk shofë një paqe, po nuk mendoj që këto kanë shumë rëndësi. Të paktën nga jo çfarë nisë gjithë analiza e opozitës dhe e aksionit të opozitës, ne kemë një fakt dramatik për shoqërin që këtu ka munges të theksuar të drejtsis dhe të barazis për para ligjit. Nuk janë vetëm rastet e politikës shqiptare, por janë dhe rastet e qytetarëve. Janë 120.000 çështje. A është qëllimi në fund që të zhbëni pastaj këtë reformë? Të lutem, unë flas vetë dhe do dalë të gjitha.
janë rastet e 120.000 qytetarëve që janë në procese gjyqësore dhe për shkak të kësaj reforme drejtësi, ata nuk marrin drejtësi. Madje përkundrazi, arrin deri aty sa qytetarët pasi ndrojnë jetë, disa vite më vonë, u vinë dhe u thonë që nuk u japim dot tani pensionin se kanë ndruar jetë. Ka raste pafund. Mund të jenë mbi 30.000 të tilla. Pastaj shkojmë tek falsifikimi nga drejtësia për të prangosur kundërshtar të pushtetit. Si rasti i Ervin Salianit. Si rasti i Ervin Salianit, si rasti i Sali Berishës dhe si shumë raste të tjera në opozit. Për shembull. Pra me këto është mbushur kupa, thoni ju dhe? Mendoj që kupa ka kohë që është mbushur, ka qenë jo gabimi i opozitës, po gabimi si shoqërisë, përpara drejtësisë, mendoj drejtësinë e dumë gjithë këtu, pavarësisht se ne jemi djathta apo të majtë me parti apo pa parti. Drejtësia nuk i takon as PD-s dhe as PS-s. Në qoftë se ne nuk arrim të kuptojmë këtë si shoqëri, ne nuk meritojmë drejtësi. Se duhet dhe ti meritosh disa gjëra. Së dyti, në rastin konkret, në qoftë se akuzat e opozitës do të ishin të pabaza, unë do mirë kuptoja çdo dyshim të cili do qytetari, analisti, gazetari. Por kur të gjithë themi që po, kanë të drejtë, po, këtu vidhet, po, këta janë mafios, po, këtu vidhen zgjedhjet, po, drejtësia këtu ka vepruar gabim, po, janë falsifikuar dokumentat nga prokurorët e SPAK-ut, po s'kemi ç'i bëjmë. Jo, nuk është ashtu. Pra, duhet kishte një akt më të fortë sot opozita në parlament përveç asaj që pam ndjekjes së gjithkohës, gjithkohës mendojnë që kanë mund të ketë nevojë për perfeksionim. Gjithkohës ne mund ta bëjmë më mirë. Po çështja është që ne po e bëjmë tani. Dhe kjo është ajo çfarë ka rëndësi, dhe na duhet ndihma juaj, ndihma e qytetarëve për ta perfeksionuar. Shngjoj shpesh në Shqipëri, edhe nëpër studio televizive, thon nuk mjafton, nuk mund të guxosh se është shumë vështirë. Ja, në fakt mungesa e guximit e bën situatën e vështirë. Jo, ne nuk kemi thënë. Ne na duhet të gjithë të guxojmë sot, sepse ju sot unë ju garantoj. Ne kemi dëgjuar shumë. Unë ju garantoj, ju sot keni mjek që e din fare mirë se si është situata dhe nuk flasin, se kanë frikë. Ju keni sot drejtor shkollash që e din fare mirë që s'ka libra, po ka trafikant të shkollave, që i shesin drogë fëmijëve. Dhe nuk flasin dot se kanë hallin e rrogës. Pra nuk guxojnë dot se mendojnë që është shumë vështirë. Pra keni popullin me vete që të trondisin më pas qeverinë. Ato po themun, ato po flasin. Të gjithë ta që po diskutojnë, drejtorët që nuk kanë guxim të flasin, mësuesit që nuk kanë guxim të flasin që s'kanë libra në shkollë, doktorët që nuk kanë mundësi të flasin që s'kanë ilaçe për pacientët. Ta të gjithë mendojnë është shumë e vështirë situata, ndaj ne nuk mund të guxojmë. Jo, situata është e vështirë sepse ne s'po guxojmë si shoqëri. Duhet të gjithë ne të guxojmë. Po apo guxon? Unë mendoj që kjo parti dhe aleatët e saj me këtë protestë në datën 7 është një guxim kur mendon që opozita është në lupën e prokurorisë dhe drejtësisë të kapur. Është guxim. Dhe ne garantojmë që në vit parë do jemi gjithmonë ne. Mirë, se do ne shkërkojmë që vi Erla Mhilli të dali në vend parë. Atje jam unë. Po qoftë Erla dhe çdo gazetar dhe çdo intelektual i shoqërisë për drejtësinë duhet të bashkohet. Mirë, sepse pa drejtësinë ç'keni ç'bëni më as ju. Dhe ju, nesër dhe juve do u mbyllet goja. Bëri gati ai tek statusi. Tani përpara se të kalonin fjalën duhet të kthejë një përgjigje. Çfarë? Sepse keni parë kryeministrin sot te ka dalë dhe thot: ne ndërtojmë dhe këta shkatrojnë. Ky ndërton kulla, po shkatron shtëpiat e qytetarëve. Ne thot mbjellim, por këta djegin. Ky mbjell drog. Ky s'mbjell asgjë tjetër. Ky ka mbjell drog deri në shkollë, deri në kryeministri. Tek obori vet. Po e ka mbjell drogën në kur. Të obori vet që ka kushtuar 4 milionë euro, 4 milionë euro vetëm me drogë merren. Është simbolike këtë si. Jo, 4 milionë euro vetëm me drogë, se nuk diun që të shitet pra si 4 milionë euro. Nuk di çfarë mbjell ai atje. Ai vetëm drogë ka 4 milionë euro. Pra, në këtë kuptim të ndalojmë të gjitha diskutimet dhe debatet dhe ka tha shumë drejt. E kemi dëgjuar kaq herë mos bindën civile. Kemi dëgjuar kaq herë, ka shumë drejt. Ka të drejtë. Është koha që ti mbyllim këto, do bëjmë, s'do bëjmë, do shkoha për ta bërë. Do ta bëni kësaj radhe. Kjo është për të bërë. Ne të bëjmë gjithçka.